Një studio, në fakt erdha këtu për të biseduar, për të Po, diskutuar, s'ka biset, po vjen këtu, kjo dihet. Më duk vetja si eftuar në një lojë shumë të rëndësishme, a i kemi edhe dramës, më ndihni pikë, nuk largohesha do të më se mvinte turp të fyeja ata që mftuan, dhe kjo fal jush zotrinj, sepse unë s'mora vesh asgjë, dhe kur nuk kuptova unë këtu, ata student që janë atje duke u ngrohur, akoma 10 herë më shumë nuk kuptojnë. Ti do dialog, më falni, ju doni dialog, në këtë kakofoni që u bë këtu e keni shtyr edhe 10 herë më tej dialogun me ta. Mos u emocionoj, kërkoja të zotin shtëpis këtë rrumuin që bëhet këtu, se këto janë rregullt e kësaj shtëpie, ti nuk e di ka ardhur, un kam marrë gjithmonë, nuk e di kur vjen Veziu. Tu është, këto janë rregullat. Rasti është flagrant, njerëzit duan zgjidhje studentët. Sa për ata, ti je i sigurt mos u shqetëso fare, ata i kanë dëgjuar apo jo? Edhe ata i kanë nga një me mjekër më stori. Kjo ishte fjala ime. Edhe ke Veziu, nuk e di çka ke pritur ndryshe këtu. A, ja, kjo është. Se po na ikin orët pa fo.